Në mbrëma të nderuar të rishikuar, kemi mbërritur përsëri në sekondat e emisionit tonë të përjafshëm Meridian 19. Tema e emisionit është misioni shqiptaro-francez i arkeologjisë në Durrës. Ndërkohë, pa humbur kohë, prezantoj dy të ftuarit, ata janë dy akademik të nderuar, jo vetëm në Shqipëri, por në Mbarëmezdheun. Zoti Arthur Müller, profesor i Universitetit Charles de Gaulle të Lidës dhe profesor Fatos Tartari, një ndër zërat më të njohur të arkeologjisë të Durrës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirë se u gjetëm. Zoti Müller, do doja ta nisem me ju, pasi miqt profesor Tartari respektohen të parët, apo jo? Si u ideua dhe si nisi misioni arkeologjik shqiptaro-francez i cili mori në shqyrtim lëndë në terakot të nxjerrë nga nën toka e kodrës së Daudit? Alors le point de départ de notre mission, cela remonte à 1990. C'est le moment où j'ai fait la connaissance de mon collègue Fatos Tartari, qui est devenu mon ami depuis, à Athènes. À l'époque, je finissais l'étude d'un énorme lot de figurines de terre cuite à Thasos, en Grèce. Et lorsque le musée de Durrës a rendu possible l'étude des figurines de terre cuite ici à Durrës, Fatos Tartari m'a naturellement invité à collaborer avec lui. C'est donc une mission qui avait pour étude uniquement les figurines de terre cuite au départ. Mais dans un deuxième temps, nous avons élargi cette étude, puisque nous avons décidé de relier ces trouvailles du musée de Durrës, ces figurines de terre cuite, au terrain et aux conditions de la fouille de 1970-71. Et nous avons englobé ensuite toutes les autres trouvailles, à savoir les vases, les monnaies, les fragments de statues en pierre, les objets métalliques. Pourquoi ça, t'as l'air ? Deshëmë t'ja bëjmë më të qartë se si nisi pikërisht misioni arkeologjik shqiptaro-francez i Durrësit, i cili atashohet misioneve arkeologjike franceze shqiptare që janë edhe në site të tjera arkeologjike të Shqipërisë, si për shembull Apollonia, Korça, Bylisi, Kalaja e Dalmacës e kështu me radhë. Duke punuar për ngritjen e Muzeut Arkeologjik të Durrësit, duke ndërtuar njëra mbas tjetrës vitrinat e sallës së ekspozitës së Muzeut të Ri Arkeologjik të Durrësit, i cili u prerua për herë të parë në vitin 2000, të binte një sy një vitrinë me material shumë të bollshëm arkeologjik, që përmbledhesh me Okelion, sanktuari i Afroditës. Aty ishin vendosur, pa në kriter rigoros shkencor, një numër i madh figurinash prej barte të pjekur, jashtë pra çdo kriteri shkencor, dhe qoftë vizitori, qoftë studiusi i fushës, nuk gjenin të dhënat kryesore që interesonte studiusit ose vizitorit. Edhe shpjeguesi e kishte shumë vështirë për arsyeën e vetme se materiali, duke qenë vendosur pra jashtë këtyre kritereve, nuk kishte shpjegimet përkatëse, kur çdo eksponat muzeor ka si kriter bazë që duhet të ketë pasaportin e tij, duhet të ketë historinë e tij, pra çdo objekt, çdo ekzemplar i veçantë të tregoj historinë e tij. Ky material pra i pastuduar ishte vendosur pa ndonjë lloj kriteri shkencor në këtë vitrinë të madhe, por ama për llojshmërinë e figurinave, plus pastaj edhe atë anën estetike që japin këto figurina të vogla, që janë më tepër reflekse të skulpturës së madhe, paraqitje të figurave të ndryshme që kanë të bëjnë me panteonin e asaj kohe, të tërheqin edhe estetikisht. Duke nisur nga një njohje e kahershme,
qëtha dhe profesori në hyrin e ti, të vitit 1990, kur në mua bete sipër, në njohë e sipër, ne u njohë të bëdhëve punën kërkimore shkencore të gjithë se cilit, dhe unë mësova kënë atë kohë që profesor Müller ishte drejtues i misionit francez në ishullin e Tasosit në Greqi, dhe po merresh në mënyrë intensive me materialet që sa po ishin zbuluar në Tasos, dhe që në këtë grumull materialesh të sjella nga gërmimi, një pjesë e mirë ishin pikërisht figurinat prej Balte. Dhe në bisedën sipër mësova që profesor Mülleri ishte një nga koroplasët më të njohur francez, profesor i historisë së artit në Universitetin Charles de Gaulle të Lillit, dhe ju drejtova pra, në bazë vitit 2000, më shkoi mendja që ti drejtohem për të filluar një bashkëpunim, për të parë fillimisht këtë material që rrinte në fondet e Muzeut Arkeologjik të Durrësit, dhe që përbësh nga kjo mori figurinash prej Balte, që ende nuk ishin studiuar, nuk ishin sistemuar. Kuptohet që profesori pati hezitimin e vet, për arsye se nuk e njihte Durrësin, nuk njihte arritjet e arkeologjisë në Durrës, dhe për më tepër, ajo që i intereson të huajt, kushtet e punës, pra kondicioni, në çfarë gjendje ishte materiali, si ishte shpërndar, a kishte kushtet vërteta pune për shembull, për të ngritur ekipin, për të ngritur misionin dhe për të punuar në kushte normale. Kështu që vitit 2002, mbasi i siguruan nëpërmjet letrë këmbimeve, njëri tjetrit i paraqitëm generale që ishte në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, pra Muzeu i vjetër ishte transferuar të rësisht në Muzeun e Ri, në godinët e Muzeut të Ri, një pjesë e mirë e objekteve të ruajtur më mirë kishte zënë vend pra në vitrinat e sallës së parë të ekspozitës, që është salla kryesore e ekspozitës, kurse pjesa tjetër e materialit, me ato mundësitë që ishin krijuar, ishte depozituar në fondet e Muzeut të Ri Arkeologjik. Pasi u bind për kushtet minimale, si mund ta themi, profesori çfaqe mendimin që mund ta nisim misionin, mund të ngrëm ekipin, gjithmonë atë që theksoj, që të njihemi në radhë të parë me këtë kategori objektesh, me figurinat prej Balte të pjekur. Pra, ekipi nisi punën me synimin për të studiuar të gjithë figurinat e Baltës, që ishin depozituar, që ishin ekspozuar në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, por që ishin të pastudiuara. Kjo ishte nisma, fillimi. Pastaj me kalimin e kohës, ashtu, si që u theksua, u pari nevojshme kjo, për të kenë rezultatet më të këndrushme dhe materialit të shkohet dhe në fund materialit gërmimit, kjo të studion dhe kategorit e tjera, në kjo se vinë nga njëti sitë. Dhe ne, duke njohur pikërisht materialet e gërmimit të viteve 1970-71, pjesët cilës ishte grumbulli i figurinave prej Balte, arritëm në përfundimin që ekipi duhet plotësuar me specialistë për të fushave të ndryshme dhe duhet trajtuar gjithë këtë material që është zbuluar gjatë vitit 1970-71 në të quajturat kodrat Daudës, që janë në veri perëndim të qytetit Durrësit. Kalojm tek pyetja e dytë. Kam një pyetje për zotin Müller. Cilat kanë qenë disa prej rezultateve më të mëdha të një hetimi të detajuar arkeologjik që zgjati plot 12 vite? Alors les résultats de 12 années de recherche dans le musée, on pourrait les résumer en 4 points principaux. Atëre, rezultatet më të rëndësishme gjatë këtyre 12 vjetëve, që ka zgjatur dhe bashkëpunimi, pra,
kjo se filloi në vitin 2002, ta bëj më të sakt, jemi në vitin 2014, janë plot 12 vjet ku misioni, pra ekipi i përbashkët shqiptaro-francez me pjesëmarrjen e arkeologëve dhe specialistëve të të dy vendeve, të të dy institucioneve kërkimore shkencore, Universitetit Charles de Gaulle të Lilit, Shkollës Franceze të Athinës, Kendrës Kërkimore Halma dhe Institutit Arkeologjik Shqiptar, bashkë me Muzeun Arkeologjik të Durrësit, gjatë 12 vjetë pra u morën me të gjitha kategoritë kjo përmbledh arkeologjia, duke përfshirë pra figurinat prej bakte, keramikën, monedhat, elementet dekorativ, enët e amballazhit, materialet e ndërtimit, e kështu me radhë, të gjitha të dala nga njësit i vetëm arkeologjik në kodrën e Daudës gjatë viteve 1970 dhe 1970. Po, zotë Miller? Atëherë, rezultatet pra, rezultatet kryesore, ne i përmbledhim në katër gjëra kryesore. Katër gjëra kryesore. E para. Le premier point, c'est que le mobilier, toutes ces trouvailles, les figurines, les vases, les éléments de parure en bronze, les fragments de statuettes, de statues en marbre, etc., tout ça, et les inscriptions, et le rapport avec les textes anciens, nous ont permis d'identifier définitivement le sanctuaire, non pas comme celui d'Aphrodite, qui était la première interprétation, mais comme le sanctuaire de Artemis. Këtë gjithë këto kategori objektesh, të s'kam nevoj t'i përmënë dhe njëherë, të studiuara bashkarisht, nxorën përfundimin se pikërisht në këtë vënd, në këtë depo nga nxorën, kjo është një sipërfaqe kufizuar për jo më shumë se 500 metra katëror, pra gjysëm dynymi, si themine, u identifikua përfundimisht depoja që ishte ngritur pran një tempulli ose një vendi të shenjtë apo një sanktuari që i takonte hyjneshës Artemis dhe jo si mendohesh më parë, si interpretohesh më parë ose si shkruhesh në vitrinën që përmendëm ne të sallës së ekspozitës Muzeut Arkeologjik të Durrësit, sanktuari të Afroditës. Përfundimisht pra u identifikua se ky vend i kushtosh Artemisi. Që ishte dhe rezultate kërësarë. Dhe se Artemisi ishte një nga hyjneshat që adhuroj më shumë nga banorët e lashtë të Durrësit, ashtu si që adhuroj dhe nga banorët e tjerë të Ilirisë së Jugut. Pas professeur. Alors, de ce premier résultat découlent les trois autres. Alors, le deuxième résultat, c'est l'apport pour la topographie de la ville antique de Durrës, Épidamne de Dyrrachium. Puisque le sanctuaire d'Artémis se trouve à la périphérie de la ville, et on sait par un texte d'Appien qu'il est près de la porte de la ville, près d'une des portes de la ville, cela oblige à envisager une extension beaucoup plus grande que ce que l'on croyait de la ville antique. Rezultati i dytë, që pa dyshim lidhet me të parin, është që na bëri të korrigjojmë vështrimet topografike lidhur me qytetin e lashtë të Durrësit. Kjo edhe nëpërmjet duke shfrytzuar, duke studiuar mirë, duke parë mirë dhe burimet e lashta, sidomos Apianin, i cili e vendos tempullin e Artemisit në afërsi, duke përmendur luftat e Cezarit dhe Pompeut, janë bërë dy luftime, dhe pikërisht momentin kur Cezari me një grup legionarësh përpiqet natën të hyjë në një port, pra fshehtasi, të bëj diversion në një port veriore të fortifikatës Durrësit, pra të gjej në befasi mbrojtësit, të hyjë në portën veriore të qytetit, në një portën veriore të qytetit, e cila si pas Apianit, përmendet shprehimisht, ndodhesh pranë në tempullit të Afroditës, të Artemisit. Artemisit. Pranë kodrës Daudës. Pranë kodrës Daudës. Po janë gjetur statua Afroditës? Pra janë pika referimi shumë të rëndësishme këto, me topografinë e Durrësit, dhe kila kjo, ne nxjerrim përfundimin të ashti, që shtrirja e Durrësit të ashti, duke pasur parasysh pozicionin e
e tembullit Artemisit është shumë e madhe, është shumë e madhe, sa e kjo mendohesh deri tashti, nëpërmjet zbulimeve që kanë bërë brenda murëve rrethues në lagje të ndryshme të qytetit Durrësit. Pra, shtrihet si perimetër urban i Durrësit. Le troisième résultat, c'est tout l'acquis que nous avons désormais pour la connaissance de la vie religieuse antique d'Épidamne et d'Hyrakion. Parce qu'on a pu caractériser la sphère d'activité d'Artémis qui s'occupait de la socialisation des jeunes gens, les jeunes filles, comme les jeunes garçons. Et c'est dans le cadre des fêtes qui étaient liées à cette socialisation que les jeunes gens venaient faire des offrandes dans ce sanctuaire. Mais plus généralement, ce n'est pas que pour Épidamne d'Hyrakion que l'on a pu avoir cet acquis, parce que nous avons pu réviser du coup des identifications qui sont erronées sans doute aussi, d'autres sanctuaires d'Aphrodite ailleurs en Albanie, sur le territoire de l'Illyrie, qui sont là aussi des sanctuaires de Artémis. Résultat des traites, quand un peu pikrisht me jetën sociale dhe religioze të banorve antik të Durrësit. Për arsye se Artemis tashi nuk da del vetëm hynesh kryesore, femërore, e banorve të lashtë të Durrësit, e pararësve tanë, por njëkohësisht da del edhe me atribute që i ka të veçantë të Durrësit, që nuk i japin qendrat të tjera antike. Në kjo pëse për shembull atributi kryesor i Artemisit është si mbrojtëse e gjuetis, pra në edhe shëkerohet ajo me harkun, shigjetën, me pret, gjuetis. Në Durrës, në këto parafikrime dhe ndryshme që i kemi ne në përmjet figurirëve e pribarte, dhe kjo besimtarët kryesisht të seksit femër, apo jo, ja kështonin Artemisit, i blenin dykjanet zakonshme, aty ku shiteshin, dhe shkonin në tembullin e Artemisit për të marrë mbrojtjen e saj, mbrojtjen e saj, i drejtoheshin me lutje, i gjejmë dhe me atributin e rujtjes së këtyre shtigjeve strategjike dhe rujtjes së rrugëve. Fortifikime. Së rrugëve. Atë që përmend dhe Apiani, shiko pra, që tembulli ishte vendosur pranë portës veriore të fortifikimit. Rrugët e pikrisht këtë hyrje strategjike në qytetin e Durrësit. Ishte mbrojtëse e mureve të qytetit. Mureve të qytetit. Njëkohësisht e gjejmë edhe me të gjitha atributet që shoqërojnë femrën gjatë gjithë jetës saj, duke filluar që nga lindja deri në fazën finale. Deri në fazën finale, martesë, adoleshencë, etj. Po profesor, Le quatrième résultat nous entraîne du côté de l'histoire économique de la ville antique, puisque en étudiant le détail du fonctionnement des artisanats céramiques qui sont à l'origine des offrandes que nous avons, donc des poteries et des ateliers de coroplates, sans doute les mêmes d'ailleurs, nous avons pu caractériser cet artisanat céramique, voir la part des importations, des imitations et des rediffusions aussi d'objets fabriqués à Durrës, tant pour les vases que pour les figurines de terre cuite. Një rezultat tjetër i rëndësishëm ka të bëjë pikërisht me jetën ekonomike të qytetit, për arsye se gjithë ky material i botshëm, gjithë këto figurina, gjithë ky repertor kaq i gjerë, kaq i madh ikonografik etj., ka të bëjë pikërisht edhe me zhvillimin ekonomik të qytetit, që nuk mund të ndahet nga zhvillimi artistik dhe shoqëror i banorëve të tij. Koroplastika është një fushë shumë e rëndësishme e keramikës, e punimit të baltës, pra në kjo pse, para identifikimit të tembullit të Artemisit, para studimit të këtij materiali, që dha depo në kodrën e Daudës, ne kishim zbuluar gjurëm të punishteve të keramikës, punishteve të mirëfilta të enve prej balte, në arritëm të zbulojmë gjatë këtyre viteve të bashkëpunimit tonë, edhe punishte që merreshin me prodhimin e seri, prodhimin masiv të figurinave prej balte, Biles edhe të Artemisit. Ne kemi gjetur kallop të Artemisit,
ashtu, të mallësive të ndryshme, mallësive të ndryshme. Pastaj shohim edhe raportet dhe kalkulimin, kalkulimin e mallrave që bëhesh ndatko me botën mesdhetare, botën mesdhetare. Qase koroplasët ose artizanët që merreshin me prodhimin e figurinave prej Barte, sillnin modelet e tyre nga vendet e origjinës, siç ishin Korinthi, Korfuzi, Italia e Jugut e tjerë, ose i prodhonin duke marrë frymëzim, duke marrë spunto nga areali Duraz, apo nga vendi. Ashtu, me to elementet lokal, elementet origjinal, që i ipte vendi, e pasuronin bie fjala modelin, e modulonin modelin në të farformi që t'i shkon të shijes qok të banorit vëndës, qok të banorit të ardhur, po që banon të ndurës. Kalem të pyetje e tretë, një pyetje përbashkët për Zotin Ndartari dhe Zotin Müller, a keni hasur vështirësi në punën tuaj në Durrës dhe nëse po, cilat janë këto raste? Oui, alors des difficultés, il y en a eu évidemment. La première vient peut-être sans doute de l'instabilité institutionnelle de l'archéologie en Albanie depuis que je viens dans ce pays. La deuxième difficulté, elle est liée à la première, ce sont les conditions matérielles dans lesquelles notre travail s'est déroulé au musée, avec un manque chronique de place pour étaler ce matériel qui est très nombreux, très important, et difficulté pour le stocker dans des bonnes conditions. Et en particulier, la division du musée entre qui est relativement récente, entre le ministère de la Culture qui s'occupe de l'exposition et le ministère de la Recherche qui s'occupe des réserves, ça c'est une difficulté majeure qui aboutit à la situation actuelle du musée où il n'y a pratiquement plus de réserves. Sigurisht, gjatë këtyre 12 vjetëve, vështirësitë që ndeshëm ne si mision i Durrësit janë të mëdha. Këto kanë të bëjnë me të shkëlqyer reformë që përfshijnë edhe arkeologjinë shqiptare, që për mendimin tim nuk i dha asgjë pozitive, asgjë të mirë arkeologjisë, përkundazi e të kurri, e vuri para situatave shumë të vështira. Pikërisht zbatimi reformës u shkrua me lëvizjen e shpejt të pa kontrolluar, të pa përgjegjshme që u bë nga muzeu i vjetër në muzeun e ri. Ndryshimi i personelit, mosmarrja e përgjegjësisë, mos regjistrimi i objekteve, mos sistemimi në vendet caktuara, për arkeologun është një humbje e madhe kohe. Arkeologu ose specialisti që do të studiojë një kategori materialesh, shet që materiale janë shpërndarë në çdo cep, nuk janë të regjistruara, dhe këto janë jo vetëm humbje kohe, po është një çorientim total etj. Gjatë këtyre 12 vjetëve ne kemi pasur vështirësi të kësaj natyre, mjafton t'ju themi që edhe sot e kësaj dite ka një ndarje, ka një mur të madh midis sallës së ekspozitës, e cila është në varësi të Institutit të Mbrojtjes së Monumenteve dhe përkatësisht Ministrisë së Arsimit dhe Kulturës, dhe Ministrisë së Kulturës, dhe fondeve që varen nga Instituti Arkeologjik, dhe në përmjet të Institutit Arkeologjik, një qendra arkeologjike, dhe Ministria dhe Arsimit e Shkencës. Pra janë dy ministri që nuk bashkëpunojnë njëri me tjetën, për kundër si që pengojnë njëra tjetën, dhe në kjo nuk i shërbejnë studimit. Për të hyrën për shembull ndë, ose për të punuar ne në salën e ekspozitës, ku kemi një pjesë të materialit, bje fjallë vitrinën, ne duhet i marim leje, në ratë parë, Ministrisë Kulturës, po duhet të shkojmë dhe Ministrinë e Shkencës, dy ministrive, për të marë leje për të punuar. E ku të gjemë në këtë kohë, ose ku të gjemë në këto fondet të nevojshme, për të krijuar kushtet normale, kushtet minimale,
të studimit dhe punës. Ekspedita juaj nisi në fillim të viteve 2000, një periudhë kjo kur për arkeologjinë e Durrës flitej pak ose as pak, ishte periudha më e vështirë e tranzicionit. Në një farë mënyrë ky mision e ka vënë Durrësin përpara një jehone të madhe ndërkombëtare, pjesë e cilës është edhe Universiteti prestigjioz Charles de Gaulle Lilles. Pikërisht këtu duhet të ndalesha tek pyetja rallës, cila ishte jehona ndërkombëtare e misionit shqiptaro-francez. Alors, ce que nous avons pu observer de l'archéologie dans les années 2000, à Durrës en particulier, et en Albanie en général. Les publications, oui. Les participations de colloques, de oui, conférences, oui, oui. Les prix Clio, etc. Oui. Alors, l'écho de ces travaux, il a été multiple. Tout d'abord, nous avons été distingué, notre mission a été distinguée en 2005 par le prix Clio en France pour la recherche archéologique à l'étranger. Et ce prix nous a d'ailleurs donné des moyens supplémentaires qui nous ont permis d'éditer un petit album qui a fait connaître nos travaux. D'autre part, nous avons eu l'occasion de présenter ces travaux dans différents colloques, et en particulier à deux reprises, le colloque international sur l'archéologie dans l'Illyrie du Sud et l'Épire. D'autre part, nous avons délivré plusieurs articles aussi dans des grandes revues internationales d'archéologie, et en particulier le bulletin de correspondance hellénique. Et enfin, nous avons pu organiser, autour de nos travaux à Durrës, nous avons pu organiser un colloque international à Athènes qui a été publié là aussi dans le bulletin de correspondance hellénique. Donc l'ensemble de nos travaux a eu, bien sûr, un écho international et a fait connaître Durrës, et plus précisément le sanctuaire d'Artémis, au niveau international. Duke u nisur nga qëllimi kryesor i misionit, për cilin ishte ngritur misioni dhe ekipi përkatës i përbashkët, shënimi kryesor i joni ishte pra që t'i bënim të njohura vlerat që kishte Durrësi gjatë çegëve, vlerat historike, vlerat kulturore të Durrësit, nëpërmjet këtij materiali që po e kalonim imtësisht në përduar, dhe rezultatet t'i paraqisnim, pra mos i mbanim për vete, ose mos t'i grumbullonim të tëra së bashku, dhe pastaj kur t'i vinte fulja misionit, t'i botonim në vëllime të veçanta. Por, vit pas viti, me ato e kja rrieshin, ne ja bërim të njoftër opinionit shkencore vendës, në përmjet këtyre emisioneve që po organizojmë dhe nesët, pra duke filluar që nga vendi organizator, vendi pritës, pra Durrësi, Shqipëria mbarë, pastaj dhe opinioni shkencor botëror. Kështu për shembull në vitin 2005, me ato rezultate që u paraqitëm ne, u vlerësuam me çmimin e parë ndërkombëtar Clio në Francë, vetëm në vitin 2005, pra sa po kishim filluar, 2002. Dhe pastaj çdo vit, në përmjet raporteve vjetore të punës tonë, që i kemi të detyrueshme, dhe që botohen në një nga periodikët më prestigjioze që ka shkenca arkeologjike, që është buletin korespondent hellenik, që botohet nga Shkolla Franceze e Athinës. Pastaj, me këto rezultate, ne jemi paraqitur në disa kolegjume dhe kongrese ndërkombëtare, në tavolinat tërmullakta, në takime të tjera midis specialistës, kemi shkëmbyer për vojën tonë, dhe tani po i afrohemi fundit, pikërisht mos i kryejmë edhe ca detyra këtë fushat, këtë vit fundit, pra të vitit 2014, ne jemi gati në fund të vitit tashti, me ato që kemi përfunduar, të qenë për botim, se edhe synimi i misionit ky ishte, pra mbasi të studiosh tërësisht materiali, të botosh i gjithë.
Zotë Müller, misioni arkeologjik shqiptaro-francez, a është shtrirë edhe në site të tjera arkeologjike jashtë Durrësit? Oui, il existe d'autres missions françaises en Albanie qui sont pilotées par l'école de Rome pour les unes et par l'école française de Rome et par l'école française d'Athènes pour les autres. Alors si on prend la gamme chronologique, l'arc chronologique, il y a une mission française à Sauviane, donc dans le bassin de Corchamps, qui s'occupe de préhistoire et surtout de la période néolithique que le professeur Touchet. Ensuite, il y a la mission française d'Apollonia, qui est une mission commune entre l'école française d'Athènes et l'école française de Rome, dirigée actuellement par le professeur Lambollet. Et là, c'est donc un site classique. Ensuite, il y a la mission française de Bilis, qui est une mission de l'école d'Athènes, qui a étudié surtout un quartier épiscopal. Donc, il s'agit là des basiliques, et le quartier épiscopal lié à ces basiliques. Là, il s'agit d'une mission qui concerne l'époque proto-byzantine. Et enfin, il y a des missions de l'école de Rome qui sont dans le nord de l'Albanie, à Koman et à Lissos, qui s'occupent de périodes médiévales. Donc les missions françaises couvrent tout l'arc chronologique. Veç misionit shqiptaro-francez të Durrësit, në Shqipëri prej vitesh, funksionojnë edhe misionet tjera të përbashkëta shqiptaro-franceze në sitet të rëndësishme të gjitha periudhave, duke filluar nga Sovjani, që është kthyer tashti në një stacion kryesor, jo vetëm për vendin tonë, po gjithashtu në rrugën ballkanik. Pasi studiohet neolitit, për periudhën e neolitit, plotëson pra kulturën e balikit, e plotëson më së miri, Biles ka ndihmuar shumë në periodizimin e epokës prehistorike të vendit tonë dhe të vendeve tjera fqi. Ai drejtohet nga Shkolla Franceze e Athinës, mbulohet nga Shkolla Franceze e Athinës, drejtohet nga dy super specialistë prehistorisë, siç është profesori Touchet, francez, dhe nga Petri Kalera, nga Instituti Arkeologjik Shqiptar. Misioni i dytë i takon rezidencës së misionit që është nga Poloni. Ai mbulohet gjithmonë nga Shkolla Franceze e Athinës dhe nga Universiteti Grenoblit, drejtohet nga profesor Lamboli, i takon kryesisht periudhës së antikitetit. Greko-romak. Kemi Bylusin dhe Komanin, si shta profesori, dhe në misioni tretë, pastaj, është misioni që i takon kryesisht një periudhë më të vonë, kryesisht antikitetit vonë dhe mesjetën së hershme, pra Bizantine, që ne e njohim Bizantine, dhe shpërqendruar kryesisht në Bylisin, në studimin e kishave të shumë të që kanë dalë aty, janë kisha shumë të pasura, sidomos në afreskë dhe mozaik, edhe ato mbulohen nga Shkolla Franceze Athinës. Paka shumë si stili bazilikës arabajt. Aty jam të një koshme, me po ato vlera. Misioni i fundit, që ka filluar këto 2-3 vjetë të fundit, është i Lezhës, edhe i takon, edhe Kalas Dalmatës, ki i takon periudës më të vonë, periudës e mesjetës. Ose kulturës, si që jetë ndryshe, për dëgjusin dhe dëshamirësin e rëgëdëgjis, kulturës arbërore, këtë tilimit arbërore. Et on peut aussi ajouter maintenant une nouvelle mission qui existe depuis 2 ans à Durrës, qui étudie la topographie de la ville antique en essayant de collecter toutes les données dans un système d'information géographique, un SIG. Në Durrës, këto 2 vjetë të fundit, është futur edhe një mision tjetër francez, që ka për synim vetëm disa saktësime topografike në qytet. Të kthehemi përsëri tek Artemis i Durrësit që na ka mrekulluar të gjithëve, pasi na ka dhëruar sasinë më të madhe të figurinave në baltë të pjekur, gati 2 tonë.
Megjithatë, atributet e Dursit vijnë ndryshe nga ajo se çfarë është thënë në mitologjinë greke për sa i përket Artemisit. Doja ta shtjelloja pak më thellë këtë temë, zoti Tartari dhe zoti Müller. Les, oui, les particularités du culte de l'Artemis et du reste. Alors, elle est à la fois particulière et propre à l'ensemble du monde classique, l'ensemble du monde grec. En effet, les cultes grecs ont toujours une implantation tout à fait locale, une signification tout à fait locale, mais en même temps, l'Artemis d'Épidamne de Dyrrachium a aussi tous les attributs de l'Artémis dans l'ensemble du monde grec. Et on peut... Attributi kryesore Artémis, si je thamë dhe i qikë më lartë, është a i gjithë botës mëzëtare greke, që është mbrojtësja e gjuetis, e gjuetarve, e gjuetarve. Ato atributi, që shohim në të gjithë botën greke. Botën greke. Pasaj, në kjerët veçante, ku diu qka, si që do dhe durës, ajo që faqet dhe me atributet shtes. Atributet tjera. Si e dhe thotë prejshme. Alors, Artemis, ici à Dourès, elle a un rôle très important, puisque c'est elle qui contribue à garantir les changements de statut social et familial des jeunes filles qui passent du statut de Parthénos, la jeune fille nubile, prête au mariage, au statut de Nymphée, le statut de mariée, et ensuite au statut de Gunée, lorsqu'elle a son premier enfant. Et c'est Artemis qui veille au changement, au passage de ces différents statuts des jeunes filles. Et pour les garçons, elle garante aussi du passage, en particulier de jeunes éphèbes, au statut de citoyen. Et ça, c'est des particularités ou des rôles qu'a Artemis dans toutes les cités grecques. Pour attributer la terre, do t'y referohemi paraqitjeve, rafigurimeve të ndryshme të hyjneshës, si që kemi gjetur në kodrën e Daudit, një kjo është ka mundësi, për shembu, t'ja paraqisim kamerës shikuesit, kë të shofi variacionin tipologjik të Artemisit në Durrës, dhe çdo njëra prej tyre paraqet për shembu një status të veçantë, kjoftë femëror, kjoftë dhe të djeloshare, bje fjane, nga kanimi, nga adoleshenca, në pjekuri, kjoftë se themi kështu. Nga një farë moshe, për shembu mosha fëminore, ku Artemisi, hyjnesha, ose parafiturimi saj, parakinë të mamë me atributit e fëmis, në moshen e adoleshencës, në moshen e fejesës, janë stadet të rëndësishme femërore, atët të martesës, me kurorën e martesës e godinë në qka, dhe në njizjen e gruas dhe lindin e fëmis parë. Të gjitha këto ne kemi të rafiguruar në përmjet Artemisës së Dursit, kë shikusi mund t'i shofi këtu të përbledhura. Do t'jene dhe në një koleksion në filatelie së shpejti. Po, pa tjetër. Kalojmë tani tek pyetja tjetër. Në gjykimin tuaj si arkeolog, zoti Müller, mund të na bëni një rezume se çfarë ka ndodhur me trashëgimin historike dhe kulturore në Durrës pasi keni jetuar në kohë të ndryshme gati le të themi 12 vjet në pjesë të ndryshme që nga vitit 2002 deri në 2014 në Durrës. Si e keni gjykuar atë se çfarë ka ndodhur me arkeologjinë? Alors, c'est une question très délicate, parce que les archéologues, en général, sont considérés comme des empêcheurs de tourner en rond. Et ici, en particulier, ils n'arrivent pas à empêcher de tourner en rond et ils n'ont pas les moyens, en fait, de faire entendre leur voix et de faire respecter le patrimoine dans le cadre de l'urbanisation tout à fait sauvage actuellement à Durrës. Alors, la ville de Durrës a évidemment des besoins pour sa population qui passent avant le patrimoine archéologique. On pourrait dire pratiquement que la culture et le patrimoine archéologique sont des préoccupations de pays riches, ce qui n'est pas tout à fait le cas actuellement en Albanie.
Si bien que des données se perdent, beaucoup de données se perdent, et il est urgent de collecter, de documenter tout ce qui a existé ou tout ce qui existe encore à Durrës. Et le cas de l'Artemision est tout à fait emblématique. C'est un travail d'équipe qui a sauvegardé et surtout exploité des données acquises en 1970-71 par Vaniel Tocci. Et c'est cette sauvegarde qu'il est urgent de faire maintenant encore à Durrës. Posso dettagliare? Sigurisht kjo është një pyetje shumë shumë delikate që ne na ka shqetësuar, por nga që nuk kemi marrë drejt për drejti me procesin e shpëtimit dhe të gërmimit në Durrës, ne jemi përpjekur që të paktën këto vlera, këto gjetje që janë depozituar në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, jo vetëm Tiruaj, po ashtu siç thamë që më parë, kjo është edhe qëllimi i misionit ton, që bëjmë të njohura për qytetarët e Durrësit, që të dinë dhe ato të ndërgjegjësohen dhe ato se çfarë vlerash kanë në këmbët e tyre, se çfarë vlerash prekin, dhe nëpërmjet kësaj historie kaq të shmuar, nëpërmjet këtyre vlerave, qyteti i tyre njihet në të gjithë botën. Kuptohet që ne nuk jemi për të kurrin e zhvillimit të qytetit, por jemi për atë që respektohet në të gjithë botën e qytetëruar, që këtë trashëgimi të vyer kulturore, të papërsëritshme, ta ruajmë me të gjitha mundësitë tona, ta vëmë në shërbim të brezave, mos e cënojmë, mos e shkatërrojmë, të përcjellim brezave dhe ta shpëtojmë sa të kemi mundësi. Sa që mundemi. Zoti Emilor, a mendoni se në Durrës arkeologjia dhe historia është betonuar në mënyrë të parikuperueshme apo ka ende pjesë të qytetit ku mund të shpëtohet ndonjë gjë? Alors, il est évident que les constructions modernes, les immeubles que l'on construit aujourd'hui avec des fondations extraordinairement profondes, détruisent les niveaux archéologiques. Alors, la stratification archéologique est là, 6-7 mètres d'épaisseur par endroit à Durrës. La ville, jusque dans les années 80, avait des fondations qui n'allaient pas aussi bas et les couches archéologiques étaient préservées. Mais maintenant, elles sont systématiquement détruites. Alors, il reste des possibilités de sondage dans beaucoup d'endroits, des sondages de surface limitée, en particulier le long du rempart ou le long des remparts de la ville, puisqu'il y en a plusieurs. Il reste aussi des possibilités d'exploration de plus grande ampleur sur les espaces publics, les jardins publics, les cours d'école, les parkings. Là, il y a des possibilités d'avoir des fouilles sur de plus grandes surfaces. Et l'exemple de la fouille de la place du 1er mai est tout à fait emblématique. Là, on a eu la possibilité d'explorer sur une grande surface pratiquement un quartier de la ville romaine. Donc il y a encore, heureusement, des possibilités, mais il faut les sauvegarder maintenant. Këto probleme po diskutohen gjerësisht tashti. Këto ditë, kur po bën të njoftura, shkatërimet totale të parikuperueshme të qendrës, një nga qendrave të qytetit Durrësit, pikërisht të zonës së Lulishtes 1 Maj, përballë godinës së Telekomit, ku një nga qendrat më të rëndësishme, më të populluara të Durrësit, me të gjithë infrastrukturën përkatëse, rrugë, kanale, tubacione uji, insulat banuara, të sistemuara në mënyrë të mrekullueshme në bazë të një sistemi shumë modern të kohës, sistemit ortogonal të kohës që respektohesh në mënyrë të veçantë nga romakët dhe më herët nga grekët, u rënua katërcyprisht në mënyrë të, ashtu si thatë ju, në mënyrë të parikuperueshme.
dhe kjo është bëhe keqe, për gjeqësit, ata që kanë vënë firmën në shkatrimin e kësaj zone e këti siti arkeologik, akoma nuk po japin dogari, akoma nuk po penalizohen, kështu që është për të menduar që kjo katastrofë do vazhdojnë Durrës edhe për zonat të tjera, për derisa nuk ndëshkohen këto faktor kryesor, këto njerëz të papërgjegjshëm që bëjnë shkatërim dhe krime kaq masive. Unë që kam ndjekur arkeologjin prej afro 40 vjetësh, dua t'ju them që deri në vitin 90 mund të shtym edhe deri nga vitin 94 kur përfundoi si rezultat i bashkëpunimit me Universitetin e Peskarës i pari masterplan i qytetit të Durrësit. Kishte një masterplan megjithmen për ta pasur zili jo vetëm Shqipëria, por për ta pasur zili edhe vetë Italia. I paraqitur në katër fletore, kur njëra nga katër fletoret i kushtohej pikërisht për rëndësinë që kishte Qendra Arkeologjike të Durrësit. Ky masterplan përfundoi dhe ndodhet tashti, mund ndodhet në arkivat e institucioneve kryesore që ka qyteti Durrësit, në bashki, në Këshillin e Qarkut ose diku tjetër në zyrën e urbanistikës. Dhe ndër të tjera, jo vetëm që përcjellte të gjitha ato ligje që ishin miratuar gjatë viteve, duke përfshirë që nga ligji bazë që kishte i vitit 1961, që në toka Durrësit është e paprekshme, është muze. Dhe duke qenë tillë, në të nuk lejohet asnjë lloj ndërtimi. Ndërkohë që profesor Müller tha se nëse gërmojnë vërlulishte, oborë shkollash apo ato pak sheshe, sigurisht do të gjejmë objekte në nën tokë. Nuk e rëndzi. Në këtë master plan të Universitetit të Parmës, kuptohet që në zonët që nuk hynë në qendrën arkeologjike të qytetit, që grupi punës që ngrit më vonë i përcaktoi si zona A, B dhe C, që duhet t'i paraprinin detyrimisht që opse lejohet ndërtimi, një ndërtim modest, si që kanë gjithë qendrat, me ato të marim të qytetet italike, me fjallat Bari, Brindisi e tjere tjere, me cilat në në lidhë dhe qytetërimi, në lidhë dhe historia, ashtu, nuk kanë ndërtime më të ngarta se 5 kate, dhe ndërtimet 5 kate, thëllësinë e themeljeve nuk i kanë më shumë se 1.5 m ose 1.60 m. Ndërkohë që shtresat ose stratigrafia arkeologjike e qytetit të Durrësit fillon pra aty ku del material arkeologjik, fillon poshtë kësaj thëllësie, poshtë pra. Edhe në qoftë se ndërtohet në një sit arkeologjik, në një shtresë arkeologjike të mbushur me material arkeologjik, në qoftë se planifikohet për shembull të ndërtohet një shumë katësh, 4 kaçe ose 5 kaçe, ajo nuk prek, e ruan të paprekur, stratigrafin, trashëgimin kulturore, gjithçka ndodhet në thellësi të tokës. Për më tepër tash i kanë dalë edhe aparaturë që studiojnë edhe thellësinë e tokës dhe ta thonë tërëç, nëse ka për shembull ndërtimet vjetra, betruina muresh të vjetra, etj. Kjo s'ke pse ndërton këtu. Do s'pëstohesh në vend tjetër. Aty ku lejohet, aty ku studimi urbanistik të përcakton zotëri. Këtu do bëhet pallati. Dhe jo të ngulësh këmbë ti për shembull se ke prioritate dhe do bësh patjetër prioritate private. Të janë të gjitha mbrapsh. Dhe duhet korrigjohen, sa më shpejt i korrigjojmë ne këtu, për arsye se ndërtimet e deri tanishme për mua, për mendimin tim pra, jo vetëm si specialist, por si qytetar i Durrësit, derisa nuk i përgjigjen një plani të studiuar urbanistik, janë të gjitha abuzive. Të gjitha janë ilegale. Nuk flasim vetëm për ndërtimet e larta, 10 kaçe, 12 kaçe e tjera e tjera. Të nuk i përgjigjen zonës geomorfologjike të Durrësit. Në kjo se studiusën e huaj të thonë, pra specialistët e sismikës, të thonë që këtu nuk lejohen zotëri ndërtime më të larta se 5 kate, dhe ti i bën 10 kate, 12 kate, tjere, tjere, duke për parazgjithësh në rrezik për mundësinë e qytetit Durrësit, atëre, çfarë bëti këtu? Çfarë bëti këtu? Durrësi ka pasur një histori të tmerrshme tërmetesh. Zotë Müller, ju e njihni mjaftë mirë pellgun e Mesdheut.
Por për sa I përket shtresëzimeve të historisë në Durrës, a mendoni se ekziston në mesdhe një qytet I ngjashëm me Durrësin ku mund të gjesh kulturën ilire, romake, greke, slave, madje edhe ato otomane deri në fund të shekullit të 19? Kaq larmi kulturash, nën dhe mbi tokë. A ka ndonjë qytet tjetër në mesdhe I ngjashëm me Durrësin? Alors, la situation de Durrës, elle est pratiquement unique en Albanie. Puisque nous avons une ville très importante, hein, c'est avec Apollonia le site archéologique le plus important de l'Antiquité, mais les autres sites ont eu la chance, ou la malchance, de ne pas être réoccupés. Donc l'archéologie a le champ libre à Apollonia, à Bilis et sur bien d'autres sites. En revanche, à Durrës, on a une occupation continue, comme vous l'avez dit, hein, depuis la plus haute antiquité, durant toute l'antiquité, durant l'époque byzantine, l'époque médiévale, l'époque ottomane, il y a toujours eu une occupation. Et c'est ce qui fait la richesse du site de Durrës et son intérêt, puisqu'on a une occupation continue à travers toutes les périodes, mais c'est ce qui fait aussi la difficulté de l'archéologie à Durrës. Alors, il y a d'autres sites qui partagent les mêmes difficultés. Alors, je crois que Durrës peut être comparé à des sites comme Thessalonique ou même comme Athènes qui ont une occupation continue aussi. Ottomane. À travers la période byzantine, ensuite la période ottomane, et il y a une occupation moderne et contemporaine. Mais alors que ces grands sites comme Athènes, Thessalonique, ont réussi, malgré bien des difficultés, à créer un programme archéologique en préservant quelques quartiers pour la recherche archéologique, bien, il faudrait que Durrës, comme ces sites, se dote là aussi d'une véritable politique archéologique en préservant quelques quartiers, quelques sites importants. C'est une situation d'urgence que connaît Durrës maintenant. Posons des tartares. Kjo është mëse e qartë, Durrësi duke qenë një qendër e rëndësishme tregtare, qoftë pranë rrugëve të komunikacionit, detar dhe toksor, gjatë gjithë kohëve ka ruajtur këtë rëndësi, ka ruajtur këtë atraksion dhe edhe në qovë se mbas tërmeteve të fuqishme ose mbas epidemive të mëdha, popullësia e Durrësit është detyruar të largohet për arsye se s'ka pasur kushte apo frika e ku diun çka nga tërmetet përsëritura, nga epidemitë të përsëritura. Fakti është që Durrësi gjithmonë ka mbijetuar në periudat ndryshme historike, ndryshme nga shumë qytete të tjera, të cilat kanë pasur periudha lulëzimi, por kanë pasur edhe periudha të tjera braktisje, siç është për shembull Apollonia, mbylësi. Po përse I përket civilizimeve të shumta? Ndërsa në mes dhe pasaj kemi raste sa të duash, kupton që qytetet kanë ruajtur bie fjalë, pavarësisht nga pushtimi, pavarësisht për shembull se cilët kanë qenë pushtuesit, çfarë kanë sjellë. Se mund të ketë pushtues me kultura ose me qytetërime shumë më të mëdha se ato që gjetëm, se vendosit. Apo jo. Pra, janë mundurit që ta qenë përpara qytetërimin. Po ka dhe të tjerë, që ne I fusim për shembull me emrat barbare të tjerë, që në të vërtetë sollën qytetërim, nuk ishin barbarë. Ashtu. Bëj. Megjithatë, si Bari, si Seleniku, si Athina, ashtu. Ndërsa në Korfuz bie fjala, me një se Korfuzi ka qenë metropoli I Durrësit, ka pasur periudha hiatusit në prerit të këti zhvillimit të këti ekspansioni urban. Kurse Durrësi, sidomos në këto vitet mbas luftës, njohti një ekspansion të madh, një zhvillim të madh, një dyndje të madhe të pa kontrolluar, mbas viteve 90, që I sotën dëme të pallëritshme. Kështu që profesori thekson të shi që për Durrësin është nevojshme që këto fenomene të marrin fund një herë për gjithmonë, të kufizohen me ligje të prera,
të prera, ashtu, që duhet të jenë të zbatushme, sa më shpejt, aq më mirë, që të shpëtohet, atëherë që mund të shpëtohet. Dhe për, atë që theksoi profesori, politika të qarta arkeologjike. Çfarë do bëhet asaj me qendrën arkeologjike? Do të shpëtojmë këtë që kanë mbetur, do të shpëtojmë amfiteatrin, duke parashikuar që jo vetëm të zbulohet amfiteatri i gjithë, të mirëmbahet dhe të ketë dhe mjedise rreth qark. Po të mërë... ketë kulturën e të vëzhgurit. Po mërim në fund të minutazhit të Meridian 19. Do doja një mesazh të përbashkët nga secili prej ju, çfarë keni përshtuar, zoti Müller dhe më pas me zoti Tartari. Alors oui, un message, ça serait l'appel à un établissement d'une véritable politique pour Durrës dans le domaine de l'archéologie. Et cela ne peut se faire que dans le cadre d'un partenariat intelligent entre toutes les institutions et tous les acteurs de l'archéologie ici dans la ville. S'il n'y a pas de partenariat, s'il n'y a pas de collaboration, eh bien le combat restera très inégal entre l'archéologie et l'urbanisation sauvage de la ville. Il y a moyen, je crois, d'établir quand même des règles pour sauvegarder tout ce qui peut être encore sauvé. Zoti Tartari, urbanizim të egër e quen... Normale. E quen Zoti Müller. Nuk ka si quen ndryshe. Unë në hyrje të libri tim të fundit, i drejtohem të gjithë politikanëve dhe qytetarëve vendas pra, që e njohin historinë e Durrësit ose e kanë shoqëruar historinë e Durrësit, sidomos në këto 20-25 vjet të fundit, që mjaft më me këto bullëdhëqe që kemi bërë deri tashti. Mjaft më me këto dhunime, me këto shkatrime e tjera tjera. Të merremi seriozisht me Durrësin, se po e humbim Durrësin. Të shpëtojmë çfarë mund të shpëtojmë nga Durrësi. Zoti Müller, zoti Tartari, ju falenderoj sinqerisht për mendimet tuaja të vëra dhe që ishit pjesë e Meridian 19. Të nderuar televizikues, është ky momenti i ndarjes. Do të ritakohemi përsëri të ditën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit profesor Tartari.